kam të qonë e go. Familja Muzhaj që jeton në fshatin Muzhaj të komunës së Ishmit prej dekadash. Banesa e tyre është dëmtuar fillimisht nga tërmeti 21 shtatorit 2019, i cili ka prekur kolonat, ndërsa ai 26 nëntorit rezultoi fatal duke shkatruar krejtësisht. Banesa familjes Muzhaj është cilësuar me nivel dëmi DS4, ndërsa familjarët mbeten në pritje të asaj çfarë do të ndodhë më tej me këtë ndërtesë. Me lot në sy, kryfamiliari Xhamali tregon se ka lindur dhe është rritur në këtë banesë, në këtë fshat, brez pas brezi kanë jetuar në këtë shtëpi, por tashmë janë të detyruar të largohen. Se shtatorit ka pas lut pak pa banueshme, kam dalë kam shkuar shtëpia e çunit. Do të hik se kam shumë punë me bën se muni vdika 82 vjet to. Unë baba, ata se di ku që ka bën. As baba im se ka bën gjyshi. Kurse këta këtu i kina bërë ne, ishim 200 familje, jenëshin shpia që ishim bërë për të shemë, kanë fjellu më duket. Kënë ne, kina bërë ca formularit ishte vonë, i kanë qonë bashkia, se që kanë bërë, nuk i dija ne ima. Në zonë ka nisur shembja banisave të dëmtuara nga tërmeti, ndërsa familja Muzhaqi, ndonë se kanë kaluar mbi 11 muaj, mbetet në pritje të një përgjigje.